Kosova feston sot 25 vjetorin e çlirimit, pikërisht si sot e 25 vite më parë forcat tekforit hynë në Kosovë. Dhe sot janë zhvilluar shumë aktivitete në kryeqytet për të përkujtuar këtë ngjarje historike dhe të shënuar. Me gazetarin ton atje Tomor Avdia do të flasim më shumë për atë se çfarë ka ndodhur ditën e sotme. Tomor, të përshëndes. Një ditë feste sot në Kosovë, sigurisht aktivitetet kanë qenë të shumta, gjithmonë në kuadër festive, të një atmosfere festive. I themi dhe njerëz së bashku për të gjithë ata të cilët ndoshta nuk e dinë se si është përkujtuar sot kjo festë në Kosovë. Pra, çfarë ka ndodhur sot? Cilat kanë qenë këto ceremoni? Ceremonitë kanë nisur sot me një seancë uleme nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, ku gjatë kësaj seance kanë marrë fjalimin presidenti i Republikës së Shqipërisë, zoti Barembegoj, pastaj ka marrë fjalën zonja Vjosa Osmani, është drejtuar deputeve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në këtë seancë kanë marrë fjalën edhe kryeministri Kurti dhe ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s, se kanë përshëndetur të pranishmit dhe qytetarët e Kosovës. Ajo tokëfjalë që përbashkët gjitha këtyre deklaratave ka qenë që shteti i Kosovës është një produkt i demokracisë, i vlerave, dhe ky produkt duhet të rritet dhe duhet të forcohet çdo ditë nëpërmes miqësisë dhe aleatëve të cilët e ka siguruar gjatë kësaj periudhe 25 vjeçare. Ish sekretari i mbrojtjes së Britanisë së Madhe, George Robertson, theksoi faktin se Mbretëria Bashkuar ishte vendosur në ato momente të vështira për të mbrojtur atë çfarë ishte drejt në këtë vend dhe për të mbrojtur liritë dhe sakrificën edhe atë çfarë po zhvilloi për të ndaluar një gjenocid i cili po vazhdoi në mënyrë të barbarshme nga Miloševiqi. Pra, kjo ka qenë seanca e cila është zhvilluar dhe ku kanë pas fjalën të gjithë krerët e shtetit. Gjithashtu në këtë pasaj se anxhër ka zhvilluar Kuvendi i Kosovës, është zhvilluar dhe parada e cila parada e ushtrisë e Kosovës në bashkëpunime me policinë e shtetit. Gjatë kësaj parade kanë marrë fjalime krerët e shtetit, i zona Vjosa Osmani, pasi ka lëshuar urdhrin për nisjen e kësaj parade, të gjitha të trupat dhe njësitë e ushtrisë e Kosovës kanë parakaluar në shenjën e bulevardin kryesor Gjergj Kastrioti dhe kanë përfunduar tek sheshi Zahir Bajaziti. Njësitë speciale dhe njësitë të rëndësishme të ushtrisë që kanë parakaluar me armë të reja dhe këtu kanë pasur dhe janë ekspozuar disa armë të cilat nuk kanë parë deri tani. Gjatë këtij fjalimi, kryeministri Kurti ka theksuar se ushtria e Kosovës është shumë e fortë, e fuqishme dhe përgatitur për çdo sfidë. Kjo ushtri, ka theksuar Kurti, është e gatshme të përballojë sfidat të cilat i ka vendi, por është e gatshme edhe të ballafaqohen me ato të cilat ato pjesët e integruese ku kjo ushtri, ka theksuar Kurti, duhet të bëhet sa më shpejt pjesë e NATO-s. Me pastaj ka pasur takimet e tjera, të cilat janë zhvilluar te gjitha qytetet e vendit, ku përfshirë këtu edhe takimet dhe ceremonitë që janë zhvilluar edhe në qytete të tjera. Dhe theksojmë faktin se në qytetin e Ferizajt është shpalosur satoria ishte kryeministrit Tony Blair. Pse pikërisht në Ferizajt, Tomor? Aty është vendosur për arsye sepse aty kanë qenë vendosur edhe trupat e para të misionit të forcave të NATO-s, duke përfshirë këtu njësinë elite të Mbretërisë së Bashkuara në 25 vite më parë. Kjo njësi ka hyrë parë dhe para kjo njësi mbretërore ka shliruar dhe kryeqytetin e Prishtinës pas 110 vjetë të pushtuar nga regjimi slavo-serb këtu në vendin tonë. Pra, kjo ka qenë ku fillimisht këto trupa kanë zbarkuar dhe kanë mbritur me parashutistë dhe parë në përgjithësh në këtë qytet dhe atë ka zgjedhur si simbolik edhe për faktin se aty është një prej kampeve më të mëdha ai Bon Stillit dhe në atë pikërisht në atë zonë ka qenë edhe fjalimi edhe vizita e parë në vitin e 2000 e ish presidentit Bill Clinton.